Sipas të dhënave më të fundit të Bankës së Shqipërisë, të ardhurat e bankave nga ekzekutimi kolateraleve janë rreth 20% e shumës e kredive që ndodhen në proces ekzekutimi. Gjatë prezantimit të raportit të mbikëqyrjes për vitin 2012, që u krye pa praninë e kamerave, ekspertë të Bankës së Shqipërisë u shprehen se procesi i ekzekutimit ka përmirësime që pritet të shtohen pas miratimit të ndryshimeve në kodin e procedurës civile. Sipas Bankës së Shqipërisë, të ardhurat nga ekzekutimet shkojnë afërsisht 6% e vlerës së kredive me probleme. Dhe ky është një tregues relativisht i mirë krahasuar me vendet e rajonit. Raporti mbikëqyrjes për vitin 2012 konfirmon një sistem bankar të sigurt dhe të mirë kapitalizuar, pavarësisht nga ngadalësimi i kreditimit dhe nga rritja e kredive me probleme. Rezultati financiar ishte pozitiv dhe në rritje krahasuar me vitin 2011, ndërkohë që treguesi mjaftueshmërisë së kapitalit arriti në 15.9%, niveli më i lartë në dy vitet e fundit. Kreditet me probleme rezultonin të mbuluara me provizione në masën 55.4%. Rreth 4% më shumë krahasuar me një vit më parë. Edhe mbulimi me kolateral i kredive me probleme është mjaft i lartë në rreth 80%. Kjo tregon se pavarësisht nga ecuria më tejshme e këtyre kredive, impakti në treguesit financiar dhe në kapitalizimin e bankave do të jetë i kontrollueshëm.